Janë veshje antike të liturgjisë të cilat gjatë komunizmit u sekuestruan, por ato janë rishfaqur sërish për publikun pranë muzeut dhe sallës Lin Delia në pinakotekën e vendosur pranë famullisë së Shkodrës. Për organizatorët të këtij eventi në katedralin e Shkodrës, kjo është një punë e madhe që e bën të plot pinakotekën Lin Delia në Shkodër. Pasti u themi se keni ardhur, këtu kemi pinakotekën Lin Delisë, janë në pittura, shumë pitturat që në kanë falur disa familjarët, Monsignor Fortino, Profesor Fortino, Monsignor Leuterio, disa miqë nga Androdoko, sta të pjegonë këto gjera pa Luigi, se është të gjegjë se së bashkë me Luigi Mila për këtë punë. Mindis festash, punë shumë e madhe, Galeria Lin Delia tashmë është një realitet, po themi i plotë, duhet falenderoj Padre Luisin i cili ka punu jashtëzakonisht shumë që kjo galeri të bëhet realitet dhe tashmë kemi, është një galeri model, si që shikoni është e dame në tri pjesë, në pjesën e parë ose në djathën dame që quhet sala A, janë vendosur në pikturat kishtare, dhe të shikoni janë portrete Jezusit, janë kryzime, në disa piktura gjejmë edhe një ypesh të shqiptarë, Sala B, e cila është në krahin tem të majt, janë pikturat e përsekutimit. Lin Delia sigurisht që i ka aprovu vetë, pra a i pati kohë që ta aprovon të komunizmin dherë në vitin 49, kur u largu nga Shqipëria, kurse shumë dëshmi tjerë i ka marrë nga kolegë ti cilit ka bashketu me ta. Kurse Sala C, është sala po ashtu në krahin tem majt, si që shifni edhe begandë, dhe së fundet e salave janë të nërëshëm, dytë parët janë me të bardhë, me qëllim që të reflektojnë më mirë pjesa klerike dhe pjesa, po themi, e përsekutimit, kurse sala C, e cila është me vizatime dhe me derdikun me grafika, është ma qeshun, është lyrë në gjyrë tjetër. Unë kam pas knasin, kam pas edhe rastin që të nëpi kontributatet voglë për sjedhin në token e nënë të lindelis vizatimet pra grafikat, pra kam kënë personalisht në Androdoka dhe kam marrë. Këto vepra kanë si qëllim të unë gjilizojnë, Për mes kulturës, shprehet Padre Luigi që është kuratori kësaj ekspozite që hapet në Shkodër, a i ndër të tjera ka theksuar se në veprat e Lin Delis shohim pikërisht vështirësi që ka kaluar populli shqiptar. Tutte le opere culturali. Të thoja që gjitha veprat kulturore që kisha katolike paraqet kanë vetëm një qëllim, evangelizimi, ungjillëzimin. Të ungjillëzojmë nëpërmjet kulturës. Dhe projekti që është mas kësaj përpjekjet për ungjillëzimin nëpërmjet kulturës, është po ashtu mbas edhe kësaj fesi që kena kremtu fill mas krishtlindjeve. Metoda e Zotit është metoda e inkarnimit, e mishërimit. Ai kalon nëpërmjet historinë e njerëzimit për më kthyer në historinë e shpëtimit. Çdo herë që njerëzit pranojnë që të kalojnë nëpërmjet tyre prania e Zotit, historia e tyre kthehet në historinë e shpëtimit. Edhe në veprat e Lin Delis shohim historinë që kalon në mes të popullit. Edhe është veshtrimi që piktori Lin Delia ka shpreh për nëpërmjet njerëzve që ka taku. Veshjet liturgjike kanë një karakterizim të veçantë për historinë e popullit shqiptar në një vend që feja u dënua me ligj, ndërkohë që këto veshje kujtojnë lidhjen që shqiptarët nuk e humben asnjëherë me Zotin.